kamera, nështë të hishtë mësë menor për mu, menor për kamera se të kapë edhe në dëgjorë se qka full. Në gjitha të gjitha? Njësër dalin. Mësë shifë mu se kjo është shaka. A menon që vinë tjetët me tona, bravo Liza, paske bunë punën e mirë. Rotë thonë që shiko, po bën hajgare për ndezë atmosferën, po ku gjojnë atë që i bën me vërtet nuk janë një loj me shaka. Po mirë pra aja, a duke shprej pëlqim aji, a duke shprej pëlqim. Shkoj e ja të regojnë, të dhe ja themi ja kusë direkt. Se du s'po di, veç ose shko të thuja. Oj, Liz. Që të themë, unë të hyjë ke gjënat e juja. Ajde këto. Të jatë. Unë i këmë thonë, Valentin. Ki për mu, ose për tjetëri, për tjetëri. Mere forme se cilin, këmë thonë. Do me ato, unë e t'lohë, hecë. Do me mu, amo këto, këto, ato, këto, unë i orrej, Valentin. Ti e di shumë mirë. I orrej. Se prap, unë e përbona viktim, shkaku ju, unë e pipsoj gjitha, po marrë edhe ofendime në familje, e në fëmije, e pak tyre, gjithë shkapi marrë për shkak juve. Se? Ate se bardhi po lujtë. Maria. Bardhi nuk është të lujtë. Jo ate puni ka bërë dhe Maria. Se thash, gjelozi, mos rimelizën, mos i folë, mos kërce, të po e po shtres presion. Këto si e lejo i veti, jo këto po edhe i jashtë. Kam lonë diko me fëmi për qëto sene që presionin, shtresim ka pru, që ti rrugës tonë dhe unë rrugës teme. Se ka menu gjatë të bërë? Ndoj, dhend e dhish, senet njere për gjithmonë me si cilin, edhe rri, fol, s'ti ndaloje, që Valentina është që nësë janë ndaloje s'kujtë. Po ti me më po njësërm, me du një person, tu përqafu, tu e puthon e durët. Kur i lindi përqimin për ty e Lisa ti, nuk kupton ka që ngullë të kanë, nuk ka pas fare, po bollojnë e tjerve. Loj, pa pëlqim shkoj e ja, qarë dhe në dy gjore dhe një. A, bravo. Unë e si di. Nuk ka pëlqim fare, e se e njohën atë për pëlqime. Aji është aventurist, pëlqimin e ka ke Maria, vetëm se i vjetë turp nga kamë. Unë s'pe di. Unë kesh i lërinesëm për Maria. Kesh i ka që me dali jashtë, me ta hopti rrugën, publiku, se vërre gjithve. Kur doli fota gjellës e Maria, të po flaki kuqë. Pse me dalune, vesh mi tregu publiku që nuk bardhi nuk bën loj, ja ku e keni, del jashtë, pres jashtë. Veç ti mos më ndi keq, mos me pa stres, presion, e këto fjallë se nuk i meriton, edhe thash dal. Anën tjetër... Mirë thot, nuk i menoj gjojnat mirë. Ti e thu këshu, për shemë nga i gjellu e shfridzon të ti që u mërzit me mu për punë e gëzimit. Sa të shau lafen më të rëndë. Sa të shau. Këto e ma e një gjithë atë ushet e shumë të bëma. I lumët. E përdorin pastaj. Edhe unë ndjeva keqë. Se ti në qovë se shqetësorësh, unë të njohë shqetësorësh si shokë pëse më ngonë këtu. E kuptove vetë kur fillun duke e egzageru. Pse thoshme? Më ndihem, se ja lejo vetës vetë. Po ta kisha dashtur, kisha ne pikëzimin. Po pra, ta kisha dashtur, ti po ti... Vëmëndjen jashtë e ke dhënë si kur e doje, pa. E ka drejtë bardhi. Që të thomë që senet jashtë ndryshe jonë, i shofi, amë këtë ndryshe është. Publiku afeksionohë, që kom me këta duke prek durët. Unë e pulluj, unë e pulluj. Edhe kujtë e kuftoj. Amë, nështë edhe e videa nuk del heq, amë publiku i nuk e din se pëse bardhi u rinu me Elizabetën, pëse bardhi u nda prej Zalab, e prej Lizës. E, Maria, s'po bërë në gjë më tepër me Andrean, aq po bërë kapje durësh për gdhelje, për qafime, edhe ti thu që duheni, a shumë thonë dhe për ty. Kërën pysim pëse u ndave? Për mu për gëzimin, e?